Ma lui dizinche che non aveva bashk tena list? Ma shiko, un dua ta mbaj shpite kompetitiv. Un jam tip kompetitiv, e kupton? Pa. Po do të shikoj një kompeticion tjetër. Un kam shumë qef, shumë qef në Shqipëri. Dua të shikoj ballafaqime shumë të forta, Pa. por jo ballafaqime vetëm në Verbale. verbale, në reality show e kështu. Un kam shumë qef të sjell në Shqipëri një model, një match boxi mes figurave publike. Dua ta filloj unë. Është një gjë që kam menduar që në Korik, që në Gusht, po nuk kisha atë, nuk mund të them vetbesimin, nuk kisha farë sigurie ku ta qoja, ku ta përplasja si Pa. ide, nuk kam as besim tek personi tjetër, domethënë që mund ta akseptoj se mund të krijoj, domethënë mund të mbasi shumë imazh Pa. domethënë me këtë gjë. Unë kam shumë qejf ta filloj këtë gjë. E do kisha shumë qejf të ballafaqohesha me figura publike. Në Konkretisht, po konkret konkretisht do doje që ta filloje këtë ide të ndonë ta me filloja Luizin me ish në ring? kompetitorin tim po të fundit që ishte ai, po Luizin. Mendojnë që do fitoje ti apo ai? Do e shkatroja absolutisht. Jo, do Në fitoje, do boks. e shkatroja. Në boksë. Në Në boks, boks. pa Në boks do tjetër. shkatroja.